Dhomën e ti, dhe para se të shtrihet, hedh për herë të fundit shikimin nga dritarja. Sot në ambientet e shkollës fillore Faikonica në Slupçanë u realizua projekti Leximi ju bën udhëheq, projekt i implementuar nga Fondacioni për Iniciativa Arsimore dhe Kulturore Hapasapi, i financuar nga USAID-i. Projekti në fjalë Leximi ju bën udhëheq ka për qëllim përmirësimin e vlerësimit të aftësive gjuhësore dhe matematikore të nxënësit e klasave të ulta, për përforcim të aftësive pedagogjike të arsimtarëve. Posaçërisht aftësit për notim formativ dhe vlerësim të nivelit të dijes nga gjuha dhe matematika e nxënësve, si dhe ngritjen e vetëdijes dhe njohurive për zhvillimin intelektual të fëmijëve. Ka projekti i USAID-it Leximi u bën udhëheqës, i cili është implementuar nga Fondacioni Hap pas Hapi Maqedoni. Projekti Leximi u bën udhëheqës është financuar nga USAID-i dhe është implementuar nga Fondacioni Ynë. Ne bashkëpunojmë me shkollat të përzgjedhura nga gjithë Maqedoni dhe do të punojmë deri në fund të vitit 2015. Kemi përzgjedhur 60 shkolla dhe shkolla fillore Faikonica është njëra prej këtyre shkollave. Do me thënë, ky është një sukses i madh për këtë shkollë dhe ne do të bashkëpunojmë deri në fund të vitit 2015. Do të kemi aktivitete më të ndryshme edhe me arsimtarët, edhe me nxënësit, por edhe me prindërit të tyre që ta përmirësojmë, do me thënë, shkatësit e nxënësve në fushën e matematikës dhe gjuhës që në klasëve të ulta të arsimit fillor. Për atë shkak, do me thënë, ne do të kemi edhe resurse digitale dhe të shtypura, libra, do të kemi edhe trejnime për arsimtarëve, por edhe, do me thënë, shumë aktivitete interesante për nxënësit dhe do të shpresojmë se do të kemi bashkëpunim të suksesshëm me këtë shkollë. Nga ana tjetër, të kënaqur e të privilegjuar ndinë edhe drejtuesit e shkollës fillore Faikonica, ku shkolla e tyre ishte përzgjedhur si anëtare për realizimin e këtij projekti. Projektin të cilin sot kishim përnder të presim përfaqësues të USAID-it në shkollën tonë, është projekt shumë me rëndësi, ku në këtë projekt kemi ka për qëllim Leximi ju bën udhëheqës. Pra, në këtë projekt Leximi ju bën udhëheqës janë të përfaqësuara dy lëndë, në lezim në gjuhën shqipe dhe në lezim në gjuhën në matematik, ku nxënësit do të lexojnë dhe do të punojnë me aktivitete të ndryshme, ku në mesin tonë kemi udhëheqësin Ana dhe aktorin e mirënjohur Armenis Nokshiqi. Aktivitetet e projektit do të realizohen në shkollat e përzgjedhura nga të gjitha rajonet në Maqedoni, si ato urbane, një ashtu edhe ato rurale. Qëllimi i këtyre aktiviteteve është të përgjigjen nevojave të këtyre grupave të caktuara, duke marrë në konsiderat diversitetin etnik, gjinor, social dhe geografik.